Iar că mie mi cheștere, a fost mic. Aș mi cheș, mi cheș. Ai zis, ție-te. Mir tot. Ce ca mir, pake trâmbur, por është mir. S'po flet fare. Nuk e di si po mdjet atë. Do ta kuptosh gjunë kafshë të dorës. Jemi sërish në studio miq të dashur, jemi me Enën dhe me Pezanën, më mëngjes, mirë se keni ardhur në Agon. Janë dy vajzat, të cilat janë nga organizata e mbrojtjes të drejtave të kafshëve këtu në Shqipëri. Vajzat të cilat na kanë sjellë për adoptim edhe dy maçokët bukura, Shlaki dhe Kim, të cilat janë ende në fakt për adoptim në 069 60 18 366. Ju mund të telefononi ose mund të dërgoni SMS në mënyrë që t'i keni ata të dy në shtëpitë tuaja, por mos harroni se duhet të adoptohen të dy së bashku. E sot do të flasim për një aktivitet që së fundmi keni organizuar pikërisht ditën e djeg. Mund të na flasësh diçka më tepër? Në ditën e 4 prill ka qenë dita ndërkombëtare e kafshëve të rrugës dhe normalisht ne duhet bënim një aktivitet. Në fakt ne kemi programuar 3 aktivitete, të cilët parashikojnë gjithmonë fundjavë, duke qenë se pjesa më e madhe e njerëzve dihet janë të okupuar me punët e tyre. Një aktivitet ka qenë të dielën, siç mund ta shihni edhe nga fotot, ne bëm një mini fest për kafshët, që ishin qen edhe maca shtëpie. Nëpërmjet këtij aktiviteti ne dëshironim që të mbledhim disa fonde të caktuara dhe në varësi të fondeve që do mbledhim, do jetë edhe programi në vazhdim në vaksinimin, sterilizimin e kafshëve të rrugës ose edhe thjesht ushqimin e tyre sepse varet nga fondet që do të mbledhim gjithmonë. Njëtin gjë parashikojmë edhe me datën 9 dhe 10 prill tek kopshti zoologjik, tek liçeni edhe tek Tajvani. Ne pretendojmë të shesim disa bluza të cilat janë me kafshë edhe për mbrojtjen e tyre. Dhe njëkohësisht edhe disa libra që Ena e ka shkruar. Domthon të gjitha janë në formë bamirësie, domthon motivi është që mos marrim para kundrejt asnjë lloj shpërblimi, por gjithmonë të shoqëruara me diçka dhe të gjitha do shkojnë shërbim kafshëve të rrugës. Duka është një qen rrugë shumë besnik. Jo, në Macë, po ai qenës. Edhe gjithur ato shumë mirë, si matët e qenë bashkë një ambjent, ishte shumë interesant dhe si pes. Ndërka që numri sa po vjen dhe pështohet i këture... Absolutisht po, do më ne jemi dherë tani 3.000 persona cilët e përkrahin Animal Rights in Albania, faktën ata që e din, sepse që të përhapësh emrin e një organizate është pak e komplikuar edhe do kone right. Saj, në 6 muaj 3.000 njerëz është goxha e curi. Dhe ne pretendojmë gjithmonë me shumë pështohemi, plus të mbledhim dhe 10.000 firma për prej ligjin e të drejtave të kafshëve që në Shqipëri mungon, sepse në bazë të ligjit ne mund të bëjmë pastaj të gjithë ecurinë tjetër për luftimin e pikave më të rëndësishmetare, siç janë kish trajtimi i kafshëve të ndryshme si të rrugës edhe atyre që personat veti posedojnë, sepse ndodh shpesh që ka shumë njerëz që kanë kafshë tyre, po i kish trajtojnë ato. Ose mbajtja e riut, nuk e di ajo ka rastisë shpesh shifni që hecin me arin nëpër duar edhe kështu. Është më bukur, është më argëtuese për fëmijët. Është argëtuese, po aq ngelet. E kuptom, shtisht. Po jo për ai shtimi, më kanë në formë. Në formë shaka po në ironi, por është në vërtetë që mashi kafshë të lidhur është, sikur të mash njëri të lidhur të argëtoj. Do të kapim ty këto të hunda dhe dalim çu vërdallën për. Kompleks. Së dita provojmë. Jo, është në vërtetë rarë të. Kjo arrihet vetëm përmes domthonë marrjes së këtyre firmave për mbështetje, sepse për të hedhur një projekt ligj nuk ka nevojë për firma, mjafton ta hedhësh si ide. Po që ne të kemi një mbështetje dhe ta kuptojnë që ky është një projekt ligj i nevojshëm, duhen 10.000 firma dhe ne kemi ecur goxha mirë deri tani në mbledhjen e tyre. Pezana do të pyes, keni aktualisht në duar një projekt i cili do të mundësonte realizimin apo formimin e një selie ku të gjitha këto kafsh të mos mbajnë më nga vullnetarët, por të kenë edhe ato stresin e tyre derisa të kalojnë në familje. Tani ne edhe kjo është një procedurë ka në ligjet e veta, jemi në prag për punë javësh bëhet organizatë zyrtare. Në moment që ne bëjmë një organizatë zyrtare, do jemi edhe, do të thënë, nuk kemi mundësinë edhe të kërkojmë pak më shumë. Po, sepse për këtë moment që jemi ne thjesht vullnetarë, është shumë e vështirë të kërkosh. Projektet e huaja nuk të ndihmojnë në ndërtimin e shelterëve, absolutisht në asnjë moment. Ata të ndihmojnë vetëm për pjesën e vaksinimit, sterilizimit, të kujdeset ndaj kafshëve, por në asnjë moment për ndërtimin e ndërtesës. Besoj ka kosto të lartë kanë përshtypjen. Po, absolutisht po dhe ka disa detajet veta të caktuara që nuk mund të jetë një ndërtesë do si do ekzistuese. Po duhet të ketë ca parametra të veta, jo pjesa ku lahen kafshët, jo pjesa të ndara kafshët që janë cmuara, kafshët e një moshe të caktuar, kafshët plysht e vegjël, domethënë ka detajet e veta për sa i përket planimetrisë së gjithë këto. Ne mendojmë që shelterin do arrim ta bëjmë me ndihmën e ndonjë firme shqiptare apo ku diun në bashkëpunim, një kuptim, edhe besoj se do arrim, sepse është interes kudo
që kafshët e rrugës që mbartë në smundje për hatër të fmive që lëvizin e për Tiran, dhe ishte me mirë ndodheshe në një qëndë specializuar për to. Besë të gjithë dhe jemi më të lumëtur që kafshët, edhe kur kesh nevoj për të bërësuar dikët, dish ku të shkosh edhe tjenë ku gjatë kujdesshëm personat që merë në ta. Për momentin jemi kështu, unë mbaj qenin të dera shpis, e nga mbaj një qenin, gjithë vullnetarët mbaj nga një kafsh përsa kohë ka nevoj për të adoptuar. E, gjeste shumë humane këto. Në kom, kuriositetin mi madhë imi është, do shta mos du bësi në vëndet jashtë kufive tanë që në qofës është një kafshë jote nga shpia të delë, atë da marim me... Po kjo dishtë akoma më mirë, se ka raste, e nga di shumë mirë, se mërët jo vetëm e bërësime, po dhe me kafshë të humbura. Humbin dhe nuk i gjejmë do të mënë, që ose i gjejmë ne, do përthër ne dhejmë të parë që do t'i publikojmë shiko se, një, se dalot një kafshë që ka një zotë edhe një kafshë nuk ka. Si nga silje, si nga gjëndja fizike e ti. Kështu që kjo dishtë akoma më mirë, se do të humbë të matja jo dhe persiane, dhe ne do të nëzirin një këtimin ka humbur matë, dhe gjithë në tonë, ka humbur kjo matë. Edhe me historinë e saj dhe çdo gjë tjetër me një shenjë dalluese që ti e di, edhe kështu do e gjenim direkt. E ndërkaq Ajzis është miqësuar shumë shpejt me Erionin, Ena ka qenë. Do shta nga që Lori nga që Mace më herë në Mace sime dhe kujtosë. Jan fakt ajo është e kundërta. Fakti që mban erën e Macës tonë nuk duhet ndjehet as komandë, do të kam se di të sillesh. Ajzis është e vështirë si karakter. Unë kam marrë 3 javësh dhe është adoptuar. Ka qenë vështirë që të miqësohej me ty fillimisht? Jo, faktikisht me mua është miqësuar vetëm në fillim. Ka qenë vështirë me pjesëtarët e tjerë të familjes. Po me kalimin e kohës dihet që ne i duam të gjithë kafshët në shtëpi. Dhe unë kam edhe një qen, i cili është tashmë 13 vjeç. Dhe Ajzis kur erdhi në shtëpi pinte qumësht tek qeni. Është vërtet një rast shumë i veçantë. Dhe rrin të dyja bashkë, ja gjithë kohës, janë femra të dyja. Po Ajzis është natyrë e vështirë. Më thonë, kështu bën si e mirë tani, po në shtëpi është shumë e vështirë. Çfarë po mendon tash tani? Është shumë e vështirë. Po duhet rrisë am studio tot. Se i pëlqen që të jetë para telekamerave. Po po shek veten, rri rri pas ai këtë kokë televizore, shek veten tot. Më mirë tri kështu. Na çfarë më të thuash për sa i takon procedurave që duhet të ndjekim për adoptimin apo birësimin? Vete ke një eksperiencë të tjo, kështu që? Po, po. Unë do të thënë se i kam adoptuar dyja kafshët që mbaj në shtëpi. Gjëja e parë se me Lore është i duash edhe ti marrësh si pjesëtar të familjes jo thjesht si një objekt ose një lodër që të shërben për argëtim. Sepse ka plot njerëz që pretendojnë e dua klysh, e dua kotele. Po nuk ka rëndësi. Nuk ka farë rëndësi, sepse një moment që ti e adopton do të doj shumë që rëndësi e ka është i vogël apo i madh. Ne kanë ndodhur raste të çuditshme që kanë ardhur për të adoptuar një qen, sepse e kanë parë klysh tek foto dhe ai ndërkohë është rritur me kalimin e muajve. Të drejtë. Dhe kur e kanë parë pak më të madh, kanë thënë, "Jo, nuk është ky, nuk e dua." Si nuk e dua? Është shumë e tmerrshme për kafshën. Shumë e tmerrshme, sepse merr një refuzim. Dhe sa refuzime të tjera do marrë derisa të adoptohet. E po, i duan të vegjë, sepse dhe një fëmi, kur ti adopton, e merë të vogël, nuk të adoptosh do të marrë. Nuk besoj se ka rëndësi kjo gjë. Nuk është të vështirë që të mësosh, pastaj si pas... Jo, është drejtë që gjë kafsh ka karakterin e vetë. Si që ka Ajzis karakterin e vetë pak një stres, një kafsh tjetër mund ketë një karakter pak më dashur. Dhe ko mendoj, mos është problemi më shumë tek ambientimi me ambientin ku e shko në i mosh më të madhe, mos është më i vështirë apo? Ne kemi patur një macë 10 vjeç, për shembull. Ajo ka jetuar të rritën në një apartament me një familje. Nuk ka lëvizur që andej, për një shkak alergjie, ata u detyruan ta hiqnin me shumë bindje. Dhe i kemi gjetur një familje, e mban një zonjë moshuar, është gjyshja e njërës për frisareve të arës, dhe ajo është ambientuar totalisht në shpinë e saj, flema të, rima të, praktikisht në qofse ti dhuron dashuri, të pa kushtëzuar, do të dojë. Me çfarë lloj forme do të dojë. Po për ushqime çfarë ushqeni? Ajzis ha kroketa zakonisht, po pjesëtarët e familjes time ushqejn pak më tepër se sa lejohet, prandaj është ajo që shëndosh. Sepse po i dhurojnë shumë dashuri. Mirë të dashur në 069-60-18-366, është edhe numri i afishuar poshtë ekranit këtu në emisionin tonë të mëngjesit. Ju sigurisht mund të telefononi ose dërgoni SMS rithem sërisht për dy maçokët bukurosh, Laki dhe Kim, të cilët mund t'i adoptoni në momentin që dëshironi, mund të kontaktoni me njërin nga vajzat Fizanën apo Enën. Që unë i falenderoj së bashku me Ajzis që na ka zbukuruar sot studion tonë. Ju falenderoj e shpresoj të kemi sa më shpejt
kapet sërish në studio, shpresoj që t'i gjëndet edhe një familje për dy maçokët, për t'vijuar pastaj edhe me kafshë të tjera. Mirë se dashur, kalojmë në një klip muzikës shqiptare dhe më pas me rubrikën tonë të fundit, shumë argëtuese të kërcimit.